Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ ju një emërzimet e ditës. Pas humbjes së 1 milion pulave në vetëm 2 javë, qeveria shqiptare ka marrë masat për ndaluar tregtimin e produkteve dhe nën produkteve të pulës në tregjet informale. Në një dalje publike ditën e shtunë, numri 2 i Ministrisë së Bujqësisë, Elmira Gjeci, tha se nuk ka patur vatra të reja të përhapjes i virusit të shpendëve. Qeveria deklaron se nuk ka raste të reja të gripit të shpendëve në Shqipëri. Në një dalje publike, numri 2 Ministrisë së Bujqësisë, Elmira Gjeci, lajmëroi urdhrin më të fundit të kësaj ministrie për ndalimin e tregtimit të shpendëve të qalla në mjediset e hapura e të pamiratuara. Vendim që vjen 20 ditë më vonë nga paralajmërimi i Zyrës së Mbrojtjes së Konsumatorit mbi rrezikun e përhapjes në Shqipëri të gripit të shpendëve. Për marrjen e masave kufizuese për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjes së influencës aviare në shpend, në mjediset e hapura dhe në tregjet e kafshëve të gjalla, dhe po vijojmë bashkëpunimin me njësitë e bashkëqeverisjes vendore në lidhje me marrjen e masave për ndalimin e tregtimit të shpendëve të gjallë në mjediset e hapura të pamiratuara për shitjen e tyre, për fshirjen e trupës veterinare në rritjen e vigjilencës dhe ndërgjegjësimit të fermerëve. Drejtuesi i lartë i Ministrisë së Bujqësisë deklaroi se të gjitha produktet dhe nënproduktet e pulës që tregtohen në tregjet e licencuara japin garanci për shëndetin e konsumatorit. Aktualisht, nuk kemi asnjë rast të ri të konfirmuar. Nuk kemi asnjë stabilimend me drejtim prodhim për mish të infektuar. Janë marrë masat për kontrollin e lëvizjes së shpendëve nga ferma në fermë dhe nga ferma në tregje, përkatësisht për qarkun, Durrës, Dibër, Korçë dhe Fier. Vazhdojmë fushatën sensibilizuese për informimin e fermerve mbi evidentimin dhe raportimin e rasteve të dyshuara. Është e rëndësishme të theksojmë se ushqimet në tregun tonë, në qendrat e licencuara, janë të sigurta për konsumatorin. Nuk ka asnjë rrezik nga konsumi i mishit dhe vezëve të gatuara me temperaturë më të lartë se 70 gradë Celsius, siç është edhe procedura normale e gatimit. Në faqet web të Ministrisë së Bujqësisë, ngordhja e 1 milion shpendëve në 2 javët e fundit ka provokuar një panik të madh tek konsumatori e një herazi, një rritje të frikshme të çmimit të vezëve në supermarkete, ku një kokër vezë ka kapur rekordin historik 44 lekë të reja. Rritja në bursë e çmimit të karburanteve ka ndikuar edhe në vendin tonë. Bordi Transparencës nisi këtë të shtunë diskutimin ku propozoi që 1 litër naftë të shitet me 245 lekë, benzina të shitet me 218 lekë për litër, ndërsa gazi do të kushtojë 17 lekë më shumë, i cili do të tregtohet me 120 lekë për litër. Ky vendim i bordit të posaçëm do të jetë në fuqi deri me datën 1 prill. Duke filluar nga sot, çmimi i naftës në vend do të jetë 245 lekë për litër. Ky vendim u mor pas mbledhjes së Bordit të Transparencës, ku nafta u rrit me 12 lekë dhe do të jetë në fuqi deri më 1 prill. Bordi i Transparencës i mbledhur më datë 25 mars të 2022-shit vendosi çmimet e reja të shitjes së karburanteve me pakisë dhe shumicë për tregun vendas. Nisur nga më sipër, Bordi i Transparencës i ngritur me vendim qeverisë me qëllim kufizimin e përkohshëm të çmimit të tregtimit me shumicë të pakicë bazuar në metodologjinë e ndërtimit të çmimeve. Si pas njënit 21 fraksion 5 të aktit normativ, vendosi që çmimi me shumicin në produktit gazoil të jetë 233 lek për liter dhe në produktit benzin të jetë 206 lek për liter për periullën 26 mars 1 prill 2022, ndërsa çmimi i shitjes me pakicin në produktit gazoil i standardit SSHN 590 për periullën 26 mars deri më 1 prill 2022 do të jetë me 245 lek për liter. Çmimi i shitjes me pakicin në produktit gaz për periullën 26 deri në 1 prill do të jetë 110 lek për litër dhe me shumicë 98 lek për litër. Vendimi i bordit hyn në fuqi dhe do të reflektohet në datën 26 mars, ndërkohë që mbledhja e ardhshme do të jetë ditën e premte datë 1/4/2022, me qëllim pasqyrimin e çmimit të shitjes me pakisë të këtyre në produkteve, të ndryshimeve të mundshme në çmimet e tregjve ndërkombëtare. Çdo operator i shitjes me pakisë dhe shumicë në produkteve të naftës është i detyruar të zbatojë vendimin e bordit të transparencës në lidhje me çmimet e shitjes me pakisë dhe shumicë. Organet ligjzbatuese do të kontrollojnë zbatimin e vendimit të bordit të transparencës çdo ditë. Në rast të shkeleve të konstatuara nga operator të ndryshëm, do të vendoset pezullimi i aktivitetit, heqje licence dhe sekuestrim. Një ditë pas gjykata e Tiranës i dha të drejtë Komisionit të Rithemelimit të Sali Berishës të drejtojë Partinë Demokratike, këta të fundit kanë shkuar sot në Selim Blok, ku kanë inspektuar dyert e blinduara.
Për mediat, nuk ka tha se demokratët nuk kanë më asgjë me njëri tjetrin, por kundërshtari i tyre tashmë është Edi Rama. Sipas Nokës, Partia Demokratike tashmë do të punkerizohet dhe do të jetë një parti e hapur, madje edhe ish kryetarin Elulzim Basha, që do të jetë një nga kolegët tan. Drejtues së Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike janë kthyer në mesditë në Selim Blu, ku kanë inspektuar situatën në Seli. Pasojat nga protestat e 8 janarit ishin ende të dukshme, ashtu sikurse qëndrojnë edhe dyert e blinduara brenda godinës. Në emër të grupit Flamur Noka, shton se askush nuk do të përjashtohet, por ftoi për bashkim. Në Partinë Demokratike ka vend për çdo qytetar të lirë të këtij vendi, i cili nuk pajtohet me regjimin dhe është kundër këtij regjimi. Sigurisht nuk do jetë parti më as e bravave, as e blindave, as e dyerve të mbyllura. Është parti e dyerve të hapura, sepse si parti e tillë është themeluar në vitin 1990 dhe është rithemeluar në vitin 2000, në dhjetorin 11 dhjetor të 2021-shit. Kjo forcë politike e hapur për të gjithë, për Lulzim Bashën, i cili do jetë një nga kolegët tanë, dhe për çdo kënd tjetër që është do t'jap kontribut në këtë parti. Edhe Enkeleda Ribeja, pavarësisht qëndrimeve, nëse është përfundimtar vendimi i gjykatës për vulën, do të vazhdojë të jetë kryetari i grupit parlamentar, shprehet Noka. Ju mendoni se na ndan, unë besoj dhe se nuk na ndan asgjë. Të gjitha hijet e së shkuarës Blinda dhe Bunkeri hidhen pas. Kjo parti nuk është pronë e askujt. Kjo është pronë e demokratëve. Kjo është pronë e demokratëve dhe përsa ko është pronë e demokratëve, neve që na zhdon vot besimi nga demokratët, përkohësisht deri në kuvendin e arshëm, ne kemi një detyrë. Ta hapim atë, t'i bashkojmë demokratët dhe të strukturohemi, të organizohemi, të vitalizojmë këtë forcë për ta bërë forcë fituese siç ka qenë gjithmonë. E respektojmë Enkeleda Ribeja në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar dhe sigurisht ky respekt do të jetë deri në fund. I pyetur nga gazetarët në lidhje me akuzën e Gazmend Bardhit për gjykatën, Noka i përgjigjet me prova të tjera. Ose as 24 orë, 12 orë përpara se të merrte vendimi. Ai është kërcënim mbas ligjit, është vepër penale mbas ligjit. Por unë po them, ne sot jemi për të përcjellë mesazhin e bashkimit. Sepse un kam edhe fotografi që po zoti Zhukri është takuar me njerëzit më të afërt të Lulzim Bashës. Por për mua dhe për ne nuk ka asnjë rëndësi ajo. Grupi i Rithemelimit ka paralajmëruar mbledhjet e radhës të grupit parlamentar ku duket se do të jetë pjesë dhe Sali Berisha. Agenda sipas Flamur Nokës do të jetë për vendimarrje në parlament dhe përmbajtje me majorancën. Partia Demokratike ka reaguar pas shpërthimit të tritolit në biznesin e kandidatit në zgjedhjet lokale të 6 marsit Xhemal Bushati. Një deklaratë lëshuar për mediat, Partia Demokratike ka dënuar me sulm ekskluzivin ndaj pronës në së Bushati, duke theksuar se familja e tij për fat mirë nuk ka postuar lëndime. Partia Demokratike ka dënuar sulmin me ekskluziv që është bërë një biznesi që ndodhet në ambient të dhëna me qëra në godinë në pronësi të ish kandidatit të saj për kryetar bashkijet Xhemal Bushati. Për Partinë Demokratike, ky sulm ka pravari politike, ndërsa thot se kush mendon se mund të përkul demokratët me sulme të tilla, i ka bërë llogarit gabim. Teksa i kërkon drejtësisë të zbartë përgjegjësit, Partia Demokratike sulmon qeverinë se ky përkësim i sigurisë vjen si pasojë aleancës së saj me krimin. Partia Demokratike dënon me ashpërsi sulmin me ekskluziv ndaj pronës së kandidatit demokrat për bashkinë Shkodrës Xhemal Bushati. Për fat të mirë, familja e zotit Bushati që banon në të njëjtën godinë nuk ka lëndime fizike, por ngjarja është tronditëse për ta dhe për qytetarët e Shkodrës. Për fat të keq, qendja e sigurisë në Shkodër ka vetëm përkeisim për shkak të aleancës së qeverisë me krimin. Partia Demokratike u kërkon organeve ligjzbatuese të zbulojnë përgjegjësit e këtij agresioni që prek drejt për së drejti zotin Xhemal Bushati, një nga personalitetet më të respektuara të qytetit të Shkodrës. Kush mendon se mund të
kur demokratët me sume direkte ose indirekte i ka bërë llogarit gabim, thuhet në njoftimin e Partisë Demokratike. Ishte ora 2:30 e mëngjesit, ku në dyqanin në pronësitë me Xhemal Bushatit në lagjen Vasil Shaftë të Shkodrës ju vendos eksploziv. Biznesi ishte i dhënë me qira në pallatin në pronësitë të ish kandidatit Partisë Demokratike. Ai jeton në katin e tretë dhe po të njëjtën godinë ku ndodhej dhe biznesi, ndërsa nga shpërtimi ka patur vetëm dëme materiale. Po ashtu, vetëm me pak minuta diferenci është vendosur eksploziv dhe një tjetër biznesi. Nuk dihet ende nëse të dy sulmet kanë lidhje me njëri tjetrin. Maraton festimesh në qytetin e Kavajës me rastin e ditës së demokracisë. Qindra pjesëmarrës nga dy kampet politike bën homazhe prambusit të dëshmorit të parë të demokracisë Josif Budo. 26 mars, si dita demokracisë, është ndruar në një fest për qytetin e Kavajës. Bashkia e qytetit zhvilloi një sër aktivitetesh për këtë rast. Garat ciklitiste kombëtare, të cilat janë bërë traditë kësaj feste, u shoqëruan me pjesëmarrjen e ekipeve të ndryshme, si Apollonia, Borele, Besa, Vllaznia, Tirana, Teuta, Albasani, Flamurtari, Partizani dhe Pogradeci. Ndërkohë, aktiviteti u organizua nga Drejtoria e Kulturës, Urinisë dhe Sporteve dhe vijoi deri në orët e pasdites. Prambusit të dëshmorit të demokracisë Josif Budo u vendosën kurora me lule nga të dy kampet politike. Të parët që zhvilluan homazhe prambusit të dëshmorit ishte shoqata 26 marsi, ku disa pjesëmarrës freskuan kujtimet dhe premtuan se këto kujtime do t'ja përcjellin brezave të ardhshëm. Pyetja se nëse ia vleti sakrifica e popullit të Kavajës në vitet 90 dhe thirrjet e tyre që akoma gumërzhin veshët e qytetit e duan Shqipërinë si gjithë Europa, kryetari i shoqatës 26 marsi, zoti Tahir Okshtuni, tha: Sigurisht ja vleti, sepse ne sot kemi liri, kemi ashtu, po prap komunizmi akoma nuk ka ik ashtu si duhet ne. Ne thrisim, në atë kohë thrisim, e duhem Shqipërinë si gjithë Europa, Shqipënia ka mangësi shumë. Kështu që akoma nuk është arrit ajo thonja jonë që e duhem Shqipërinë si gjithë Europa. Këtë dignitet dhe këtë krenari do të mbajmë gjallë, dersa për cilin brezëve tonë, fëmijëve tonë. Por në grupin e shoqatës 26 marsi u vuri pjesëmarrje krahu të djathtë politik dhe ish kryetari i bashkisë së Kavajës zoti Isa Sakja, i cili tha se populli i Kavajës e ka në gen protestën. Çdo qytetar i Kavajës ka genet e veta, ato gene që ai brezi 90-s i transmetoi gjithë qytetit. Fill pas mbarimit të homazheve nga shoqata 26 marsi, krerët më të lartë të bashkisë Kavaj, nën tingujt e bandës së qytetit, e cila pas ekzekutimit të himnit kombëtar, vendosën kurorat me lule prambusit të dëshmorit të parë të demokracisë Josif Budo. Kryetari i bashkisë Kavaj, zoti Redian Krali, në fjalën e tij, përshëndeti të gjithë popullin e Kavajës për këtë ditë të shënuar, duke falendëruar pionerët e demokracisë, të cilët u ngritën të parët kundër regjimit komunist, duke thyer frikën. Njëkohësisht, ai tha se kjo datë duhet të jetë një datë e cila të largoj popullin e Kavajës nga gjurimet politike. 31 vite më parë, Kavaja u bë qytet i parë për antikomunizmin. Rinia e asaj kohe, ato djem me vajzat Kavajës, nuk u nënshtruan kurrë. Për mua është kënaqësi, festoshim gjithë të lëmë gjyrat politike, sepse kjo është festa Kavajës. Orët e pasdites kanë qenë aktive me zhvidhimin e aktiviteteve maraton të protokolluara, ku koncerti i zhvilluar në Qendrën Kulturore Kavalion ishte dhe fundi i aktivitetit të kësaj dite. Deputeti Demokrat Edi Palou ka karaguar në lidhje me protestat që janë organizuar ditët e fundit kundër rritjes së çmimeve në vend. Përmes një mesazhi në Facebook, ai flet për disa organizatorë sipas tij, marrin urdhra nga Rama dhe janë futur qëllimisht nga kryeministre. Kujtojmë se të martën është thirrur një tjetër protestë në rrjetet sociale. Deputeti i Partisë Demokratike Edi Palou ka akuzon organizatorët e protestës kundër rritjes së çmimit si ngërthyes të futur nga Rama. Përmes një mesazhi në Facebook, ai cilëson organizatorët si zjarfikës të protestave që marrin urdhra nga Rama. Kur filluan protestat për rritjen e spekulimeve të çmimeve, bëra një paralajmërim në Facebook për fiksin e protestave, ata që Rama i ka si grup të gatshëm, gjoja shoqërisë civile, e që i fut qëllimisht në çdo protestë qytetare, vetëm me një qëllim, të shuajnë protestën. Metoda është vetëm një dhe shprehje me klithmat e zëholve të shoqërisë civile, larg politika nga protestat. Rezultati dihet, Ramës i ka rezultuar taktik e suksesshme, jo në një, po në disa raste. Këtë të martë është thirrur një tjetër protestë në rrjetet sociale, ku sipas Palokos do të ndiqet e njëjta strategji si në 8 protestat e mëhershme, sipas tij, të dështuara qëllimisht nga të ashquajturi aktivistë të shoqërisë civile.
Kështu që në protestat e tjera, ne se guxojmë të hymë e tentojmë dhe të marrim drejtimin, ATZ hollët e paguar nga Rama duhen kapur të parët e nxjerr jashtë protestës. Ja si filloi e si ka dëndisi protesta e fundit, vetëm prej tyre. Sot Rama i çoi çmimet aty ku ishin kur filloi protesta. Vjen me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vion të mbetet e qëndrueshme situata epidemiologjike në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në 24 orët e fundit janë kryer 1027 testime, nga ku kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 28 qytetar. Gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Janë dhënë 237 doza të vaksinës kundër COVID-19. Pri fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.821.149 doza të vaksinës. Deri më sot, 819.971 qytetar janë të vaksinuar me dozën e dytë. Janë dhënë 99.723 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Sot janë shëruar 49 qytetar, ndërsa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 223.540. Në total, numri i rasteve aktive është 654. Vjen në pranë nga dy shtetas dhe sekuestrohen 51.5 kg dyshuar kanabis sativa. Ato u kapën në aksin rrugor Korç-Bileshët, ku po lëviznin me një automjet tip Benz, në bagazhin e së cilës kishin futur lëndë narkotike të ndarë në 50 pako. Mësohet se në pranë nga ka rënë Dëfrim Bardhushi, 33 vjeç, banues në fshatin Mbroje, i cili ishte nën masën e sigurisë arrest në shtëpi për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm dhe Elvis Vença, 30 vjeç, gjithashtu banues në fshatin Mbroje. Automjeti drejtohej nga Vengja, i cili sapo ka konstatuar se ishte në ndjekin e policisë, ka tentuar dhe të largohet me shpejtësi, duke goditur dhe mjetet e efektivëve, por u kap menjëherë. Ndërkohë këto arrestime ishin faza e 5 të operacionit policor të goduar Restart, i cili ka filluar 4 muaj më parë. Numri i të ndaluarve në kuadër të këtij operacioni ka shkuar në 12, ndërsa janë sekuestruar 373.5 kg kanabis. Një 47 vjeçar ka rënë në prangat e policisë në Durrës, i akuzuar se tentoi të kultivonte kanabis. Në pranga ka rënë Paulin Deshaj, i cili tentoi ta shndronte katin e tretë të banesës së tij në shtëpi bari për kultivimin e kanabisit me dhampa. Policia sekuestroi 4800 fara kanabis sativa, një sasi lëndë narkotike, 23 dhampa dhe 22 kondensator, si dhe pajisje të tjera që do të shërbenin për kultivimin e kanabisit me anë të dhampave. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës për veprën penale, kultivimi bimve narkotike e mbetur në tentativ. Një 60 vjeçar është arrestuar pasi akuzohet se kishte përshtatur një magazin në banesën e tij për të prodhuar kriptomonedh Bitcoin. Ngjarja u zbulua në Malsinë e Madhe, ku zbulimi u bë përmes zhurmimit të vjedhjes së energjisë dhe informacioneve të marra nga policia e Shkodrës. Jo vetëm shtëpi bari, tashmë pulëzon edhe një veprimtari tjetër e paligjshme, ajo e fabrikave ku prodhohen kriptovalutat. Një burr kishte transformuar magazinën e shtëpisë së tij në Malsinë e Madhe në një fabrikë të prodhimit të kriptomonedhave virtuale. Pajisjet furnizoheshin me lidhje të paligjshme të energjisë. Gjatë kontrollit pranë magazinës së kësaj banese janë gjetur dhe sekuestruar 14 pajisjeve të markave të ndryshme elektronike, të cilat dyshohet se shërbenin për gjenerimin në mënyrë të jashtëligjshme të kriptomonedhave virtuale, si dhe aksesor të tjerë që nevojiten për zhvillimin e kësaj veprimtarie. Këto pajisje furnizoheshin me lidhje të paligjshme të energjisë elektrike, informoi sot policia e Shkodrës. Në përfundimin e veprimeve hetimore për këtë rast u arrestua në flagrancë pronari i banesës, shtetasi iniciale MH, 60 vjeç, banues në Malsi të Madhe, për veprat penale, mashtrimi kompjuterik, vjedhja energjisë elektrike, fshehja të ardhurave dhe ushtrimi pa licencë e aktivitetit tregtar. Policia sekuestroi 14 pajisje elektronike që shërbenin për gjenerimin e kriptomonedhave virtuale. Operacioni koduar Bitcoin u ndërmor nga strukturat e komisariatit të policisë Malsi e Madhe në bashkëpunim me seksionin për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në DVP Shkodër me njësinë S në drejtorinë hetimore në departamentin e policisë kriminale dhe OSHN Malsi e Madhe. Vazhdojnë hetimet për identifikimin e autorëve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet proceduriale u referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Shkodër.
Arestohen 2 persona në aksin rrugor Korçë-Bilish dhe sekuestrohen 51.5 kg lëndë ndryshuar si kanabis sativa, e cila ishte ndarë në 50 pako. Në pranga ka rënë 33 vjeçari Dëfrim Bardhushi dhe 30 vjeçari Elvis Vengja, të dy banues në fshatin Mbrojtje në Korçë. Vjen në pranga dy shtetas dhe sekuestrohen 51.5 kg e dyshuar kanabis sativa. Ato u kapën në aksin rrugor Korçë-Bilisht, ku përlëvizni me një automjet tip Benz, në bagazhin e së cilës kishin futur lëndë narkotike të ndarë në 50 pako. Mësohet se në pranga ka rënë Dëfrim Bardhushi, 33 vjeç, banues në fshatin Mbroje, i cili ishte nën masën e sigurisë arrest në shtëpi për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm dhe Elvis Vengja, 30 vjeç, gjithashtu banues në fshatin Mbroje. Automjeti drejtohej nga Vengja, i cili sapo ka konstatuar se ishte në ndjekjen e policisë, ka tentuar të largohet me shpejtësi, duke goditur dhe mjetet e efektivëve, por u kap menjëherë. Ndërkohë këto arrestime ishin faza e 5 të operacionit policor të goduar Restart, i cili ka filluar 4 muaj më parë. Numri i të ndaluarve në kuadër të këtij operacioni ka shkuar në 12, ndërsa janë sekuestruar 373.5 kg kanabis. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë dakon me institucionet e tjera. Deri atëherë, mirë takofshim.